publikohen fotot intime të Magjitit me ish të dashurën. Si do të reagoj Nerimani? Nelsiana Tagull dhe Kadir Dogulu, të njohur si Neriman dhe Magjit nga seriali Mes dy dashurish, janë një nga çiftet më të dashur për publikun, jo vetëm në serial, por edhe në jetën reale. Dy aktorët i kanë dhënë fund beqarisë vitin e kaluar me një dasëm që është komentuar shumë nga mediat. E pikërisht pas një viti, duket se marrëdhënia mes tyre do të fillojë të ketë probleme, pas fotove intime të Kadirit me ish të dashurën, të cilat janë publikuar së fundmi duke u sjellë në kujtesë. Kadir dhe këngëtarja Hande Jener kanë qenë të lidhur për 4 vite e më pas i kanë dhënë fund në 2010-ën. Pas këtyre fotove që po qarkullojnë në media, nuk dihet se si ka reaguar Nelsiana.